Viktima e kësaj të premte është nga Kruja, qytet vatër Covidi i preku nga fasonerit. Avdi Vathi, 69 vjeç, ishte hetues të degën e brendshme. Nuk mundi të mbijetoj virusit. Prej 10 ditësh ai ishte shtruar në spitalin infektiv në kryeqytet. Vuante prej kohësh nga leukoza. Prapja e Covidit në Kruj ka ndryshuar mënyrën e jetesës së qytetarëve. Këtë të premte, numri i personave aktiv u shtua me 6, duke e çuar në 97 totalin. Jam i freksuar. Po, baj shumë kujdes. Dhe e kam maskën në xhep, kur shoh se jam shkoj na për shumë njerëz largohem. Duhet më ruaj tiru vetëm. Alternativa tjetër është me u vetë izolu. Mos me dalë shumë në pazar, në ambiente publike me sa më dha. Shumë i rrezikuam jam, unë vuj nga diabeti dhe shëmbull të tjera, që me bo me ndohë, mos ndohë, nuk dhjetë se si përfundohë. Mirë është që të mbrohëmi, sa ma shumë. Me maska që unë e kam me dhe të veljashë ati. Edhe të bëjmë kujdes gjithë se cili. Ne duhet të rrujmë vetëm. Nuk ka që në bënë e shteti mo. Autoritetet vendore kërkojnë më shumë dërgjësim nga qytetarët. Përgjësimi qytetarë ende nuk është atë ku duhet. Njështë të akoma linë afer njëri tjetit, pa masa mbrojtëse, pa rrujtur protokollin dhe pa dezinfektuar, sidomos për pjesën e tyre higjienike. Rritje të numrit të prekurve ka edhe në Lezhë. Nga 5 të prekur në 24 orët e fundit, një është bashkëshortja e policit të Burgut që rezultoi pozitiv të enjtën. 4 të prekurit e tjerë janë familjarët e një pacienti që ka qenë i shtruar në QSOT dhe rezultoi me Covid. Njëra prej tyre është punonjëse në bashkinë e Lezhës tek drejtoria e shërbimit social. Pas përgjigjes së parë, e gjithë drejtoria është izoluar, ndërsa pjesa tjetër e stafit i është nënshtruar analizave.